Përshëndetje të gjithëve, mirëseri të Next Inu me mua Kaylin, Alesian dhe Redin. Si jeni sot? Jemi shumë mirë sot. Wow, shumë mirë, shqyr. Ti Redi si ja? Shumë mirë, unë jam për ditë shumë mirë. Një person më thuaj që nuk jemi mirë, pa më thënë që nuk jam mirë. Më lërë a hatë. Kaq. Okay, po dalim direkt në temë, nuk pojmë nga sëmë Redin sot. Këntar i famë shumë Jay-Z, besë se një. Ne bashkëshorë ti Beyoncé's. Një nga të klipet që ka pasur intervist me Kevin Hart, ka shprehur që kishte dalë pak tek pjesa e familjes, tek pjesa e ekonomisë, dhe kishte shprehur që kushëriri i tij kishte kërkuar $4,800 dhe më vonë do ja kthente sigurisht, por 2 milion. Personi, Jay-Z në këtë rast, nuk ishte pranuar dhe e kishte refuzuar këtë, pra nuk i kishte thënë që nuk dua që t'ja për x arsye e tjera, dhe kjo kishte shfaqur një debat shumë të madh në rrjetet sociale, dhe të gjithë personat, pothuajse shumica më e madhe, kishin dalë kundër Jay-Z se si një bilioner, si ka mundësi që një bilioner nuk mund të ndihmojë një pjesëtar të familjes, kushërirën e tij, pse ka kërkuar 4,800 dhe jo 5,000. Nuk e di me thënë të drejtën. Thjesht komentuesit ishin agravuar pak edhe kishin kaluar në debat se si ka mundësi që një bilioner nuk i jep $4,800 kushëririt që për atë nuk janë asnjë gjë dhe nuk është se e vret e ka mundësi që ta japi etj. Dhe ka refuzuar si është kjo e mundur dhe është e pabesueshme, domethënë që nga një bilioner mund të pritet kjo gjë. Çfarë ndihmë ke? Po domethënë $4,800 për Jay-Z-in janë thuajse asgjë. Janë lek xhepi, mund të themi. Po, tani me sa dim ne, duke qenë se ai është bilioner, po. Kështu që nuk e di, mbase është pak kjo pjesa që kur ti kërkon një familjar, mbase merret edhe pak si shfrytëzim, ose mbase është kjo pjesa që ai thotë, unë kam ardhur për qetësinë time, të rrimë familjen time, dhe nuk dua që ata të përdorin faktin që ai është bilioner dhe të kërkojnë lekë sikur të jetë mos jetë asgjë. Mbase po të kishte një arsye. Po nëse doja kishte kërkuar për shembull shoqja e ngushtë, shoku i ngushtë, një mik shumë i afër. Unë mendoj që prapë nëse do t'ja kishte kërkuar me një arsye. Mendoj që për atë mund të jetë e rëndësishme edhe arsyeja, sepse ai nuk mendoj që ka gjë t'i japi 5000 euro mbas edhe 1 milion dollar në këtë rast apo 2 milion dollar ose edhe më shumë. Thjesht mbas ai donte një arsye pak të fortë për arsye në mëse do t'i jepte lekët. Pse? Se di. Ju në qoftë do ju a kishte kërkuar dikush edhe jeni bilioner, do ju kishte dhënë? Unë me thëmë të drejtën, do thoja i gjithmonë jo për këtë fakt. Në momenti që do më vinte një person dhe do më kërkonte $4,800 dhe unë jam bilionere, do i thoja jo, sepse mendoj që ai person nuk është se po i kërkon për një plan specifik, të detajuar, për një plan biznesi dhe e merr të mirë qenë se që unë si person i suksesshëm, ato lekë i kam bërë kështu qyll në thojza, i kam bërë shumë letë, ose më ka rënë fati, ose më ka ndihmuar dikush nga familja për të arritur në ato lloj stadi, edhe për mua nuk janë asnjë gjë, kështu që me qoftë se janë asnjë gjë, lek xhepi, lek kesh, okay, po ti jap. Por nuk do t'ja jo, nuk do t'ja jap sepse ato lek nuk do ta ndihmonin fare atë lloj personi. Do ndihmon. Po për çfarë do ta ndihmonin? Nuk do ta ndihmonin, ai duhet kaloj sakrifica, duhet kaloj eksperjenca, duhet kaloj vështirësi sepse një person i suksesshëm nuk mund të jetë i suksesshëm nëse nuk kalon pa fund vështërsi, nëse nuk kalon, ndoshta do duhet për shumë të heqë dorë edhe nga qefet e ti, edhe nga gjërat e bukura për të qenë i suksesshëm. Dhe unë që kam arritur në këtë stat, kam kaluar shumë hapat vështirë, dhe nuk mund që ai të përfitoj nga ky rast, nga puna e madhe që unë kam bërë. Në fund të ditës, kur ti e ke të afër, po ai nuk mos t'ja lehtësosh punën. Po nuk është çështja t'ja lehtësoj punën, çështja është që ai të mësoj diçka. Është shumë e lehtë që unë di. Mund të mësoj diçka tjetër. Është shumë e lehtë që unë di. Ti mësoj diçka, nëse do kisha ai shumë lek, dikush do më kërkonte dhe thotë, "Okej,
po, meri, ma do i kusha dhe në shumë. Ai nuk do merte as gjënga, do më thënë, ai duhet punoj fort, okay. Se nuk mund të jarri do të vetaj. Unë thjesht me ndoj që nga e diti për shumë që ai nuk ka pas një arsye, në base e kërcënonin me jetë, në base... Pse ai nuk mund të arri t'i bëj vetë $4,800? Pse duhet t'ja kërkoj dhe t'i gjej gati? Pse? Sepse në base mund t'a ke zënë halli një moment. Jo, pra, thjesht i ka rënë shkurt. Jo, ti nuk e di pse, se ai nuk e ka thënë arsyen. Thjesht i ka rënë shkurt. Por derisa ne nuk e dimë arsyen, ne mund të rrimë gjithë ditën. Po mirë, e marrim shembull të përgjithshëm, e marrim shembull të përgjithshëm. Një shembull i përgjithshëm mund të jetë edhe që ata e kërcënojnë diku dhe ai thjesht duan lekë të shpejta. Shoqja jote e ngushtë vjen. Mund ta ketë rrogën sa gjysma ja ti çmimi. Shoqja, atë duhet të dalë për zot vetes. Qofse ai jeta e tij është në rrezik, i bëj të shesë organet që të shkojë dhe. Jo, duhet punoj. Ne po flasim, konkretisht po flasim për punë. Po pra, dhe ai person thot, unë nuk punoj dot, thot Keli, ja unë jam kushurira jote, nuk punoj dot Keli, sepse puna ime ka shrog më nxjerr dhe sikur të punoj gjithë vitin, ata duan lekët borxh. Atëherë bëu af dhe gjej punë tjetër. Okej, gjej një punë në rregull, jo. Po gjithë nuk është çështje e vështirë, sinqerisht, ai person nëse unë ja jap lekët gati, ai nuk do të mësoj asgjë nga ky jetë. Ai duhet të kalojë pafund sprova. Ti je bilionere, unë të kërkoj ty 5000. Nuk jap. Mos ja fut ka. O gos nuk ti jap sepse ti Alesia ti nuk do fitosh asgjë nga ato vinë. Ore, nga ina. Jo, ore unë nuk do ti dua. Do ti jepja vetëm për të treguar që ka njerëz të mirë në këtë botë. Nuk është çështja. Jo, jo, njerëzit e mirë të lën ty të kalosh në pafund sfida. Njerëzit e mirë të lën ty. Njerëzit e mirë të lën ty që do të marrin atë vështirësi. O gos, çam sove ti nga gjithë kjo eksperiencë që morë lekët gati cash. Që shpëtove një jetë. Si shpëtove një jetë? Si shpëtove një jetë? Një jetë si shpëton? Ti shpëton një jetë në momentin që e le atë tjetrin të çaj vetë për para dhe të bëjti sukseshëm. Më fal pak, më thuaj një person të suksesshëm që nuk ka kaluar në sfida të vështira. Çfarë sfida mund të ketë kaluar? Në këngën time të parë po them do më marrin peng moj, do më marrin peng. Po flasim për biznes Alesia. Un po flas për një gjë konkrete reale në jetë. Po flasim për biznes. I kam borxh dikujt, ata nëse nuk i paguaj borxh, nuk do më bëjnë për ndihmë. Më dëgjon pak, nuk e shkuptove komplekt, nuk po flas për ndihmë. Nëse dikujt do t'i duhet ndihmë nga unë, un do ta ndihmoj në maksimum. Nëse një personi do i duhet ndihmë nga unë, nëse një personi ka nevojë do vi me një plan konkret, të detajuar, financiar, strategji e tjerë e tjerë, unë prapë se prapë do t'a financoj. Pra, nuk po flas për këto persona, po flas për personat që e duan lekët shkurt, qyl, duke ditur që ai person i suksesshëm thjesht ka pasur fat. Kushuriri i tij për shembull mund të ketë pasur një hall dhe vërtet shumë të madh dhe sa do të po flas për hall. Jo, jo, nuk po flas për hall. Për një hall, domethënë ai ka pasur një problem shumë të madh. Po pra për hall do ta ndihmoj, për hall e ndihmon ai. Të po them, ai nuk e ka pasur për hall. Ai mbasi s'ka pasur, s'ka dhënë një arsye. Ai thjesht s'ka dhënë një arsye. Kjo është ideja. Po, edhe fakti që ai ka kërkuar 4800, jo 5000, e bën akoma. Nuk e ka pasur për hall, pra. E ka shprehur, shprehur. Mbas se ka dashur të blej diçka. Pra, dhe ka qenë atë çmim. Nëse do isha bilionere, o god, po ne po japim 200 lekësha, 300 lekësha ditë për ditë harixhinve. Moj, një person duhet të punoj dhe t'i dali për zot vetes dhe duhet i vlerësoj në maksimum këto eksperienca që kalon në jetë. Kupton? Nuk mund t'i marri person, nuk mund t'i marri ato lek pa kaluar një herë vështirësi dhe nuk mund bëhet person i suksesshëm pa kaluar vështirësi dhe hapa. Okay. Që ndoshta do duhet, po të them, të jam dakord, po të kalosh në vështirësi dhe të heqësh dorë nga shumë gjëra që ti ke shpjeguar këtë. Jezi unë të kishte shpjeguar, mund të kishte thënë që shiko, unë dua që ti të vazhdosh përpara me mundësitë të tua. Unë mund të ndihmoj nëse ti ke diçka konkrete apo diçka tjetër. Jo, që ja ka shtjelluar ai. Po, mbas edhe jo, mbas edhe thjesht ka thënë stia. Tek video e ka shpjeguar. Do më thënë video është në internet pra, dhe po, e ka shpjeguar. E kam fjallën ti që po the edhe shumbullin e vetes tënde për këtë pjesë. Do më thënë unë prap seriozisht unë do ta ndihmoja dikës për çfarë lloj gjëje që ti ishte personalisht. Edhe çështja qefi, prap do ja kisha vënë. Unë gjithmonë do thoja jo për të vetmen arsye që ato person do ta lija që çante vetë dhe më besoj që do ishte më mirë. Okej, ta bëj rrugë jo ta bëj rrugë ama sa të merrte lek for free, falas, të më thonë. Që që e mbillëm të pëndan të parë dhe shkëputin një prak minuta publicitet, të rikëthejmë së është pjesën e dytë me disa gjëra shumë interesante nga personajët e Hollywoodit. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë dhe tani do të flasim pak për ndërhyrjet estetike. A janë ato ndikojnë për mirë, ndikojnë për keq?
si ndikojnë ato në jetën tonë, domethënë, dhe do ju tregoj edhe disa raste të personazheve të famshëm që kanë kryer ndërhyrje plastike. Unë personalisht, okay, shohim ndërkohë. Po, fillim direkt. Disa nga personazhet janë Blake Lively, që ishte e para, është Bella Hadid, është Kendall Jenner, Ariana Grande, dalim më pas. Okay, kanë shumë ndryshim. Po, si shumë ndryshim. Fakat bëj edhe make-upi. Më fal pak, Paris Hilton, më fal pak çfarë ke bërë? Ku e ke bërë ndryshimin? Nuk e kuptoj. Edhe Megan Fox nuk është se ka bërë ndonjë ndryshim. Thjesht se ka rregulluar ndoshta. Gjëra të vogla. Në përgjithësi nuk është se kanë bërë diçka shumë shumë të madhe, gjëra të vogla, por prap me si mendoni ju domethënë, a mendoni që kanë pasur një ndikim shumë pozitiv në jetën e tyre duke i parë tani për shembull çfarë fame kanë dhe ku kanë arritur? Unë mendoj që vetëm personat që kanë bërë ndërhyrje shumë të mëdhaja, që kanë pasur një ndryshim dramatik, domethënë një ndryshim shumë të madh, mendoj që kanë bërë bujë në rrjet si personazhe të njohur. Personat që kanë pasur ndërhyrje shumë të vogla, vetëm rregullime shumë të vogla, ndoshta të hundës apo gjëra të tjera estetike, nuk mendoj që dikush e ka vënë re që për shembull ky person mund të ketë qenë ndryshe dhe tani është ndryshe. Për shembull, Kylie Jenner që se kemi, ka bërë një ndryshim shumë të madh me fytyrën e saj dhe bëri kryesisht në të gjithë rrjetin. Personazhet që janë të parashtruar dhe në LED janë personazhe që kanë kryer ndryshime estetike vetëm tek pjesa e hundës, flasim. Okay. Nuk është se bën hunda. Po, përveç kësaj, normalisht ka edhe ndryshime të tjera estetike, por duke qenë se jemi pak më të fokusuar tek pjesa e hundës, se keli përmendur edhe pak Kylie, po Kylie ka disa gjëra në fytyrë dhe jo vetëm ndërhyrje estetike, domethënë, dhe a mendoni që këto personazhe nga për shembull si kanë qenë pas ndërhyrjes janë ndier më të bukura, më konfidente, më mirë me veten e tyre? Unë mendoj që po, mendoj që arsyeja numër 1 pse bëhen ndërhyrjet plastike estetike janë për të ndjerë më mirë me veten, me trupin tënd, me fytyrën tënde dhe për të qenë më e lumtur. Nuk mendoj që ato okay, mund të ketë raste edhe që e bëjnë sepse normalisht janë gjithkohës para kamerave, janë gjithkohës para një publiku, para njerëzve dhe mbase duan të duken gjithmonë their best, por prapë mendoj që janë për veten tënde në përgjithësi. Sepse kur je tërë kohën në qendër të vëmendjes, sidomos andaj që janë paparacët, mendoj që ka të bëjë edhe pjesa estetike se si ti dukesh. Për shembull, Bella Hadid ka bërë një ndryshim shumë të madh tek pjesa e hundës. Po, përfshirë edhe faktin që ajo është modele, Kendall është modele. Po, Ariana Grande është këngëtare dhe nëse ndoshta ajo do ishte pak më e sikleshme që dalet më kapi kamera. Dhe po ta mendosh, mirë, kupton? Ajo që më bën më shumë përshtypje është që si Bella Hadid, si Kendall në këtë rast që janë dhe modele, Bella që mbahet një nga firmat më të bukura në botë dhe një nga modelet më të bukura, ka një ndryshim plastike, estetike, domethënë në fytyrë. Çfarë mendimi keni për këtë? Unë me thënë të drejtën nuk e di nëse nuk jam shumë e sigurt dhe nuk i besoj shumë faktit nëse një person dihet më i bukur dhe më konfident pas ndërhyrjes. Mendoj që thjesht ka qenë një fiksim, e kanë hequr dhe aty kanë kuptuar që nuk është pamja jashtme, por fakti, ka diçka me mendjen e tyre. Po do të thotë që në kohën që personazhet që ne po flasim kanë bërë ndërhyrjet e tyre, ka qenë edhe pak trend shpimi fytyrave, ndryshimi trupit. Tani sikur është normalizuar pak më shumë, po jo se nuk ekziston. Është kthyer pak ajo moda e të qenurit natyrale në këtë kohë, them drejtën. Domethënë, nuk është kaq e përhapur. Është edhe pak flex kur ti je më natyrale. Ndërsa më përpara nuk është se ishte flex ose thjesht njerëzit ishte trend që ti të bëje ndërhyrje dhe prandaj i bënin edhe më shumë. Kupton? Ose influencohesh, duke parë Belën bënte Xhixhi, duke parë Xhixhi bënte dikush tjetër, kupton? Po më duket ndonjëherë sikur këto personazhe që kanë bërë ndërhyrje dhe kanë ndryshuar, më duket sikur janë më keq, thjesht ato shtira. Ariana Grande duket shumë. Ariana Grande duket akoma më shumë. Kanë çfarë bën tjetër? Këto nuk e di sot çfarë ka munduar të bëj me hundën e saj në fakt Paris Hilton, sepse kishte do të thonë hunda e saj thjesht kishte shkuar për poshtë dhe nuk e kuptojnë që mos ndoshta e kam marr keq.
ka disa vajza që mua më pëlqejnë shumë kur hunda e tyre është e madhe. Domethënë nuk është ajo hunda standarde që ne shikojmë gjithmonë ajo e vogël. Me hark, kupton, e drejtë. Domethënë janë disa firma që ushqojnë shumë, por shumë hunda e madhe, ndonjëherë edhe që del ajo pjesa e kocës këtu, edhe duken shumë elegante. Ne kemi parë shumë në modele në fakt që nuk kanë bërë asnjë lloj ndërhyrje, kanë pasur hundën e madhe, madje edhe një aktore tek nuk kujtohet tani, po kur ta kur të kujtohet doja të them. Dua të them që ka shumë aktorë dhe modele që e kanë hundën e madhe dhe nuk kanë bërë fare asnjë ndërhyrje dhe ajo është gjë që i karakterizon ato. Shikon, në fakt është edhe fakti si e shikon ti veten tënde, sepse unë përveç se nuk tani në këtë moment nuk flas vetëm për njerëz personazhe të famshëm, po flas edhe për njerëz normal. Unë njoh shumë nga jeta ime që mund të kenë kryer ndonjë ndërhyrje estetike dhe ndjen shumë mirë veten e tyre. Dhe për mua kjo është e rëndësishme në momentin që ti bën një ndërhyrje. Nëse ty të pëlqen ashtu siç ti dhe ndihesh më mirë ashtu siç dukesh, për mua kjo është më e rëndësishme. Pastaj, nëse flasim për personazhe publik, normalisht që ato ndonjë ndërhyrje e bëjnë edhe që duken mirë në kamera, që duken mirë në syrin e publikut, tek paparacët e tjerë. Po, dhe sa për faktin që ti përmendi për Belën që është le të themi shpallur se tema më e bukur në botë, ndërkohë që ka bërë ndërhyrje. Është nga modelet më të mira, domethënë. Po, është shpallur tema më e bukur në botë. Dhe ma nuk më duket e drejtë, le të themi për vajzat që janë më natyrale. Pikërisht, sepse ka pjesën e vetullave të tërhequr, që me sa di unë dhe me sa shohim dhe nga fotot para pas, normalisht i ka pak më të tërhequra. Pak buzët normalisht mbase si ka prekur shumë pa aq pak se e ka prekur mjaftojnë, pak hundën. Unë nuk jam kundra fare, por thjesht vajzat që mbase e kanë idhull ose duan të duken si ajo. Vajza më të vogla që thonë unë dua të bëhem si ajo, qoftë nuk bëjnë ndërhyrje, nuk duken dot si ajo. Kështu që detyrohen në një farë mënyrë që bëjnë ndërhyrje në fytyrë. Pam. Unë me thëmë drejtën tek Bela për shembull, Bela ka qenë shumë realiste me njerëzit që supportonin fansat e saj dhe edhe në momentin që ajo kishte gjendje shumë të keqe që qante apo që kalonte shumë momente të vështira. Edhe personin e saj ka qenë shumë ajo është shprehur në rrjetet sociale, ka publikuar edhe foto kur ajo ka qenë shumë keq, sa për zgjuar nga gjumi, sa po kishte qar, apo po kalonte një krizë emocionale dhe mendoj që ky lloj fakti që ajo ka qenë shumë realiste dhe ka kaluar vështirësitë e saj, jo sepse kishte probleme me pamjen e jashtme, por ndoshta nga sfidat, modelingu, puna, karriera. Okej, okay, vërtet, ajo mbase dhe mendoj që ka marr atë lloj titulli, domethënë është shpallur si vajza më një nga vajzat më të bukura në industrinë modës. Modeling. Mendoj që e ka bërë dhe fakti që është realiste, jo konkretisht për ndërhyrje. Jam shumë dakord, Biles, nuk jam as kundra. Ajo është shpallur për pamjen e saj fizike. Shumë, shumë, shumë e bukur. Po, për pamjen e saj fizike, për e shumë. Nuk është shpallur femra më e bukur në botë për faktin që ka qenë shumë reale, por si pas simetrisë të fytyrës, saj është konsideruar si perfekte dhe femra më e bukur në botë. Kështu që nuk ka të thotë personalitetin në këtë. Por mbase Kelly ka për këtë që me personalitetin e saj ka arritur që të ndërlidhet me fansat në një mënyrë pak më reale dhe ata e duan për atë që është thellë brenda vetë. Po, thjesht ajo çka do të thoja është që ndonjëherë edhe pse bën ndërhyrje apo arrin perfeksionin, kur nuk ndihesh mirë me veten, nuk ka të bëj fare pjesa e jashtme, pamja fizike, ndaj e mbyllim këtë pjesë të dytë dhe rikthehemi sërish pjesën e tretë. Direkt në temë, çfarë mendimi keni për personazhet që duken sikur kanë dalë nga e njëjta mama, edhe pse nuk kanë lidhje fare me njëri tjetrin? Ti po thua për personazhet që kanë shumë gjashmëri fizike? Çfarë mendimi keni direkt në temë? Jam pak të frikshëm. Shumë të frikshëm. Ndërkohë shohim edhe personazhet në ekran në LED se sa shumë gjashmëri kanë. Imagjinoni domethënë ti ngjash një djalë dhe të thonë shiko sa i ngjan këtij personazhi. Ua, se më kam ngjan ti mua. E ma thon shumë që ngjaj me Monika Bellucci. Jo, jo, është një çun që ngjan. A keni ndonjë personazh? Po, këto të dyja unë mendoj që janë. Gjithmonë kam menduar që këto janë motra. Është dhe Bela me Kiara Clara Bruni, nëse nuk gaboj. Carla Bruni. Që janë, nuk e di, sikur janë motra binjake.
Në fakt, Harla Bruni është shumë e bukur edhe duket sikur është mamaja e Bela Hadid. Ja, këtu kemi një shembull, një shembull vajzë të djalë. A keni ndonjë personazh ju që ju ngjan shumë edhe nuk duan ngjani shumë këtë personazh? Ti ngjan shumë me atë gocën rose që dilte në TikTok shumë me flokë të kuqe. Po, kur kam pasur flokët ginger, më kanë thënë shumë që ngjan. Po, ekstrem. Ua, në fakt, më kanë thënë që ngjaj me një futbollist, së të e dhe me emre. Lisa, jo shumë kjo, mua. Bëse të bëqeshte. E ma më thënë një të shumë me babin. Dhe ja fix kjo rasti qunë me vajzë. Ndërko kemi edhe personaje që për shumë kanë ndruar jetë nuk jetojnë më, si kjo rast, që sa po pam dhe kanë ardhur me të jetën ftyrë në këtë jetë që jetojnë. Që përvendimi keni për këta? Shumë që diqme. Të bënd të besosh në atë teorin e rimëshërimit, nuk e di, ringjalljes, trupit, është shumë e frikshme kur e mendonë. Që një person që mund të ketë duar jetë dhe ka shumë dekada që nuk është më rikthehet në 2023-n apo në një nga vitet e sotme. Nuk e di, është e frikshme një herë. Por që nuk e di, sa më shumë i shikoj këtë foto. Si mund të ndiheshit ju nëse do shikonit një person që jeni shumë të ngjashëm? Unë në fakt jam në dilemë. Do donit Unë jam në dilemë, thëmë drejtën, sepse nëse do kisha një personazh si vetja, që do më gjante shumë e tjere tjerë, do duke i si kur përjetoja dy jetë, me shumë mundësi do ishte nga ana tjetër e botës, edhe nuk e di, do isha kurioze, do googloja, do bëja më shumë search, se si ka mundësi që mund ndodhi diçka e tillë, edhe ndoshta do dilja në teori dhe përfundime të ndryshme, që tani nuk kam si kërkoj, sepse s'kam një person që më gjante shumë. Kështu në fakt nëse do më gjante ai shumë, dhe të lutem do më japësh një dorë në punët e mia, të shfaqesh në vendin tim, faleminderit. Kjo është vetëm gjë që unë do bëja. Nuk e di, unë do friksohesha, se është e frikshme. Imagjino ti ishte për shembull Selena Gomez, zonë. Ai personi që do i ngjaje shumë. Do i kam në Los Angeles, do shtiresha si Selena. Për një farë kohë, pastaj do kthehesha prapë në Shqipëri, sigurisht sa ndrojë. Ose do ndroja jetën, tek e parasysh ata filmat që personazhi famshëm do që të jetojë një jetë normale, dhe domethënë Selena është në atë stadin që do të jetojë një jetë normale dhe unë do ikja tek ajo dhe do thaja hajt se rri unë një muaj në vendin tënd, mos e rri mendjen, po të bëj nder, ëh, jo se po më bën ti nder mua. A do të kishe një personazh që do të ngjatë shumë? Jo. Redi unike. S'është pjesë unike. Unë do doja, nuk e di. E unike, s'është thjesht pjesë, është e frikshme. Mua më krahasojnë në fakt me shumë personazhe, përveç asaj ruses që del në TikTok, ka qenë një personazh tjetër, po tani s'm vjen emri. Edhe mua më krahasojnë, po ideja është nuk jemi identike si Nina dhe Victoria në këtë rast. Unë me thënë të drejtën, thjesht nëse do kisha një person të ngjashëm, ose do doja të kisha një person të ngjashëm, vetëm në momentin që do doja të merja një lloj informacioni më tepër, ose të zbuloja diçka, që të tjerët nuk e dinë, që si ka mundësi që ndodhë kjo gjë, dhe si ka mundësi që dy persona janë të ngjashëm, që nuk ka lidhje fare me njëri tjetrën. Pse të ta gjej, do bëja super research. Do kërkoja pa fund. Besoj se ka lidhje të drejtë. Do të thonë, ndoshta ka të thotë gjenet që keni të trashëguara. Këto operatorë. Mos i shpjegim duhet të jenë gjën ekstremisht shumë. Po më thosh të keli para se të nxirrte fotot, imagjinoje sikur të kesh ish burrin një nga ata të parët edhe burri i ardhshëm të jetë po i njëjti, domethënë në të njëjtën fytyrë. Po. Më thuaj që ke një tip çuna që pëlqen, pa më thënë që ke një tip. Nuk e di, dhe më thënë, është, imaginohet të ishit ju personajji që keni për shumë një personaj të ngjashëm, edhe të ishit ju ishi dhe dashura në t'hinë në kohë, për dika. Ose imaginohet si kur të ngatrohen personat edhe të t'flasun ty, edhe pastaj të kthem këtej, t'i flas një keli tjetër, edhe them po ti sikur isha këtej. Imagjino të ngjash me këtë personazhin më shumë, me këtë personazhin që është në fund të botës, në anën tjetër të botës, nuk ka lidhje fare me ty, më shumë se sa me motrën tënde. Po.
ka plan. Unë me trëntime nuk gjej gati fare, kështu që dojse më e mundshme që unë të ngjaja me dikët tjetër, se me trëntime. Nuk e di, goca, kjo është një lloj teme shumë e frikshme, nuk e di nëse ka një përfundim, nuk e di nëse ka një konkluzion të tillë. Një shpjegim. Një shpjegim nëse këto ndodhin për një arsye, apo thjesht është rastësi që lindin kështu? Mendoj se është thjesht rastësi, rastësi gjendje. Imagjinoni nëse ju keni një personazh me imazhin tuaj etj etj dhe i ngjani personazhe tjetër, ju jeni në një jetë të vështirë, të varfër dhe me shumë sfida dhe personazhi tjetër të jetë super i pasur, bilioner, të ketë një jetë, nuk e di, aktive. Qoftë kur u ndan këto në ran. Çfarë do bën? Do mbin të inat shumë. Por çfarë do bën? Okej, okay, mbyllim këtë pjesë të tretë. Unë ndoshta do isha më e lumtur. Gjithsesi jam shumë e lumtur që nuk kam një personazh shumë gjan super shumë. Nëse ju mendoni që kemi ndonjë personazh që na ngjan super shumë, mund komentoni poshtë. Në fakt me një aktore turke, po mua. Okej, okay, komentoni. Ju faleminderit që na pat dhe shumë dashuri dhe puthje nga ne.